Kryeministri Edi Rama kaloi me urgjencë projekt ligjin për të hapur rrugë portit të Durrësit, duke e cilësuar si një projekt që do të gjenerojë 2 miliardë euro e 12 mijë vende pune. Por opozita e ka cilësuar këtë si aferën më të madhe të shekullit, duke ngritur pikë pyetje si me favorizimin që po i bëhet investitorëve, por edhe mbi njerëzit që fshihen pasaj. Po kush janë investitorët që shfaqen dhe pjesa e padukshme e tyre? Kompania investuese është e regjistruar në parajsa fiskale, një pjesë e biznesmenve të përfshirë janë zbuluar, por disat të, të tjerë, duket se nuk do të mësohen kur. Personajë kryesori përfshirë në projektin e cilësuar si afera e shekullit, a është Mohamed Alabar, kryetari i bordit e Emirate Blue Sky. Përveç se është parë shpesh në kratë të kryeministrit Edi Rama, a i njët edhe si investitori sukses shëm e jafërt me mikun e Vladimir Putin, Aleksandr Lukashenko. Në dy të të vitit 2020, Mohamed Alabar dhe kryeministri Bielorus, Roman Golovchenko, shtrënguan duar në ceremoninë e përurimit e një projekti gjigan në Minsk, i bagzuar me emrin North Shore, projekti me vler 4 miliard euro, parashikon zhvillimin e pjesës veriore të krye qytetit Bielorus, i konceptuar si një qytet brenda qyteti me apartamente, qëndra trektare, ekspozita, hotele dhe universitete. Por kjo investim erdi pas vizitave të shpeshta të Alabar në Minsk, ku është pritur personalisht nga presidenti Lukashenko, e si pas njoftimeve të presidencës bjeloruse në takime është diskutuar për investime në ndërtime. Por vetëm dy muaj pas këtyre vizitave të shpeshta në Minsk, Dana Holdings, kompania zbatuese e projektit, do të vendose në sankcione nga bashkimi europian si përfituese dhe mbështetëse e regjimit të Lukashenkos. Një nga shkacet që autoritetet e bashkimit europian morën këtë mas, ishte dhe bashkëpunimi ekonomik që vlezrit Karic kishin kryuar me familjen e Aleksandr Lukashenkos. Si pas investigimit të gazetarve të huaj, rezulton se Vlezrit Karic kishin gritur një skem bashkpunimi me kompanin e vajzës e presidentit Lilia Lukashenko. Si pas investigimit, Lilia Lukashenko menadgjonde një galeri arti në përmjetës të cilës, ajo blinde veprate artizve Bielorus e më pas këto piktura je peshin sidurat për blersit e apartamenteve në kompanin Dana. Por Porfijet e bashkpuntorve të Lukashenkos duket se janë të shtërira edhe në rajonin e Balkanit. Kompania themeluar në shtatorin e vitit 2008 në Bielorusi, Emirates Blue Sky, gjatë këtyre viteve e ka ndryshuar disa herë emrin, por ajo që nuk ka ndryshuar as një herë, janë pronarët që qëndrojnë pasaj. Ata janë vlezrit Karic, një nga familjet më të fuqishme në Serbi, Sreten, Dragomir, Zoran dhe Bogoljub Karic, janë katër vlezër që u lindën nga një familje serbe në qytetin e pejës në Kosovë. Ata u të njohur në filimin e viteve nën si sponsorat dhe mështetësit më të mdhejnë të regjimit të Slobodan Miloševiqit, pjesë e qarku të ngusht të familje së Miloševiq, deri edhe ministra në qeverin e ti. Kariera e vlezërve Karic në biznes dhe politik do të vazhdojnë dhe dhe pasërënjës së regjimit. Në vitin 2004, Drago Mir Karic themeloj partim forca e lëvizje serbe dhe sot, a është një nga aleatët më të ngusht të Aleksandr Vucicë por pasuria e tyre do të zjerohi mëtej fal lidhjes që kërjuan me diktatorin Bielorus Lukashenko. Në vitin 2006, Bogoljub Karic u akuzua për evazion fiskal dhe mashtrim të rënd financiar nga autoritetet serbe. Për të shpëtuar dënimit, a ju u aratis në Bielorusi, ku kryoj lidhje shumë të ngushta me presidentin Bielorus Lukashenko. Që atëherë, Vlezrit Karic kam bërë bizneset të sukseshme në Bielorusi për mes kompanisë të tyre Dana Holdings. Pas i lidhjet me Dana Holding, Emirates Blue Sky dhe Vlezrit Karic u ekspozuan, të gjitha kompanit u përfshin në sankcione. Pas Dana Holdings, presidenti shteteve të bashkurat Amerikës, vendosi me urdër të posaqëm ekzekutiv në sankcion edhe Emirates Blue Sky, madje edhe personalisht Bogoljub Karic për përfitim dhe mbështetje të regjimit të Lukashenkos. I përbalur me këtë situat, Alabaru përpojsh të distancon të veten nga Emirates Blue Sky. Pas disa manovrave të vazhdueshme, kompania Emirates Blue Sky u zvëndësua me Riverside Development Holding Limited e registruar në Dubai, që u prezentua si kompani e ala parit. Por me sa duket kjo ishte e gjitha një manovrë për ta nashkaluar sankcionet dhe i vlezërve kariqë. Riverside Development Holding Limited e registruar në Bielorusi zotërohet nga një kompani me të njëtin emër e registruar në Dubai. Drejtori ekzekutivi saj është një personaj që uajtur Mostafa El Topgi. Ky është krau i djatë dhe miku i ngushtë i vëllëzërvë Karic, i cili ka qenë drejtor në shumë biznese të tyre. Muhammed Alabar dhe Mustafa El Tokbi dyshohet se janë partner të paktën edhe në një kompani tjetër, çka sipas projektit për raportimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit, dëshmon se vëllëzrit Karic nuk u larguan asnjëherë nga projekti i Minskut dhe partneriteti me Alabarin, që Muhammed Alabar është në lidhje biznesi me vëllëzrit Karic. Kjo është e faktuar. Tanishtrohet vetëm një pyytje, a ushtërin fjetë serbe deri në portin e dursit? Ajo që dhjetë deri më tani, është se North East Real Est Holding Limited, e cila do të shkatëroj portin mi vjeqartë të dursit, është e registruar në Dubai, njësoj si Riverside në Bielorusi, dhe 60% e aksioneve të saj nuk dihet kush i shizotronë.